Atëherë, Djeve, o më falni, falni, unë nxera shumë, shumë, shumë me trurin e Durit, e Jorgenit, e Druvarit, e Aplës, Letës, Josefinës, Alketa Vesiut, Neslianit, Alkidës, po tjetër, Edi e Jorgenit, po tjetër, Druvarin e thamë, kaq. Atëherë edhe Jorgenin e thamë, po e thamë pa e diri. Atëherë, o bebat e mi, o të voglit e mi, o të veshlit e mi, poqe, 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 kur ju bërtasim, mashallah se arsyetoni. A më keni bërë si poqe të vogël? Po. Të njëjtat gabime bërët prapë. Vetëm bebat përsërisin të njëjtat gabime. E di që të bëni të mëdhenj në darkë. Shiko. Shikoni bebat e mi. Pse vetëm vrisni fytyrën e Alketës? Pse vrisni fytyrën e Alketës? Vetëm merreni me fytyrën e Alketës si bebat e vegjël. Po, kur të vrisni Mitrën, quheni të mëdhenj. Mjaft me korente, e dogjët Mitrën me korente, me gjilpëra. Është për të qeshur faktikisht, Mitra ime që ka tmerr i madh, për këta të vegjlit. Mitra ime është problem për të vegjlit. Dura Plelet, Neslihan, Josefin, e tjere, e tjere, e tjere, e tjere. Apo jo Druvar. Si e komandanti. e di kush je ti Druvar? I ke parë ato shtatë xhuxhat? Ja i trupmadhi, mendjemadhi. Që kishte faqet e kuqe. Pse je zemëruar? Pse nuk e do për Bardhën? E ka vrarë Leta një herë. jo një herë, sa herë Leta. U kthye Hirushja. Po e vrave dhe Hirushja. Atëherë, mjaft u morët me të... mjaft u morët me trupin tim. Sa korente më ke futur Druvar? Po eksitova Druvar. Ai vajzë e vogël qante, apo jo Jorgen? Apo jo Letë, Duraple, qante. Alketa Muka e vogël, 5 vjeçe, qante është më e madhe se ata. Ajo i thot, a jeni të rritur? A jeni të rritur apo jeni të vegjël? Korenti të djeg. A e kuptoi Druvari? Jo, sepse thot, të vdesësh. Po nuk vdiqa, mor Druvar, nuk vdiqa, ja ku jam, ja, ja, ja. Mjaft, të lutem. Tani do e përkëdhel dhe një herë. Atëherë, Druvar, ky je ti, të kam shpirt, të kam zemër, mos u nxe me mua. Jërgen, pëlqen ngjyra, të kam zemër. Atëherë, Aple Duri Letë janë treshe. Mund të bëj këtë. Aple, Duri Letë. Jeni një mendje. Frymëzuesi i të gjithëve. Kush janë të tjerët? Të tjerët, të tjerët, të tjerët. Po yjet janë. Aktorët. Po jo aktorët të gjithë. Vetëm Neslihani, Josefina, Letën e futëm në grupin trekëndëshi, që është trekëndëshi i Bermudës që do na zhduki të gjithëve. Nëse vazhdohet kështu, më pëlqen shumë muzika. Hej, hej, hej. Unë ju dua, pra do mësoni të më doni mua. Druvar, më ke djegur trupin prapë mbrëm. Bashkë me grupin tënd. E di që frymëzuesi është Aple. Por ti je i madh, ke trurin tënd. Apo jo. E di që të më bërtasësh prapë. U bëre ti. Ja që u bëra, sepse po më vret çdo natë. 3 vite.